Një Kronikave, kapitulli 3. Këta ishin bitë e Davidit që i lindën në Hebron. I parlindri ishte Amnoni, nga Ahinoami, Jezrelitja. I dyti ishte Danieli, nga Abigail, Karmelitja. I treti ishte Absalomi, biri Makahut, e bia Talmait, breti Geshurit. I katërti ishte Adoniahu, biri Agithit. I pesti ishte Shefatjahu, nga Abitali. I gjashti ishe i Thraami, nga Eglahu, bashkëshortja e ti. Këta të gjashti lindën në Hebron. A i mbretroj atje 7 vjet e 6 muaj, kurse në Jeruzalem mbretroj 33 vjet. Këta për kundra zi lindën në Jeruzalem. Shemeja, Shobabi, Nathani dhe Salomoni, do me thënë 4 fëmi të lindur nga Bathsheba e Bia Amielit. Ishin përveç atyre Ibhari, Elishama, Elifeleti, Nogahu, Nefegu, Jafia, Elishama, Eliada dhe Elifeleti, gjithse 9. Tërë këta ishin bitë e Davidit, pa logaritur bitë e konkubinave të ti. Tamara ishte motra e tyre. I biri Salomonit ishte Roboami, biri të cilit ishte Abijahu, biri të cilit ishte Asa, biri të cilit ishte Jozafati, biri të cilit ishte Jorami, biri të cilit ishte Ahaziahu, biri të cilit ishte Joasi, biri të cilit ishte Amatsiahu, biri të cilit ishte Azariahu, biri të cilit ishte Jothami, biri të cilit ishte Ashazi, biri të cilit ishte Zekia, biri të cilit ishte Manasi, biri të cilit ishte Amoni, biri të cilit ishte Josia. Biri të Josias ishin Johanani, i palindri, i dyti Jojakimi, i treti Sedekia dhe i katërti Shalumi. Biri të Jojakimit ishin djali i ti, Jekonjahu, biri të cilit ishte Sedekia. Biri të Jekonjahut, të Burgosurit, ishin i biri, Shealtieli, dhe Malkirami, Pedajahu, Shenatsari, Jekamjahu, Hoshama dhe Nedabjahu. Bite Pedajahut ishin Zorobabeli dhe Shimei. Bite Zorobabelit ishin Meshulami, Hananjahu dhe Shelomith, motra e tyre. Pasaj vinin Hashubahu, Oheli, Berekjahu, Hasadjahu dhe Jushab Hasedi, gjise 5. Bite Hananjahut ishin Pelatsisahu dhe Jeshajahu. Bite Refajahut, bite Arnanit, bite Obadjahut, bite Shekanjahut. Birë Shekanjahut ishte Shemajahu. Bite Shemajahut ishin Atushi, Igali, Barjahu, Nerajahu dhe Shafati, gjise 6. Bite Nerjahut ishin Elioenai, Ezekia dhe Azrikami, gjise 3. Bite Elioenait ishin Hodavjahu, Eliashibi, Pelajahu, Akubi, Johanani, Delajahu dhe Anani, gjise 7.